Unë si minister në emër të ministrisë i dënoj të gjitha ngjarjet të djeshme në parlamentin e Republikës së Maqedonisë dhe më njëherë dua t'ju informoj se dhe një pjesë e strukturave të ministrisë për punë të brendshme nuk e kanë kryer punën e tyre, gjë për të cilën do të marrin përgjegjësi.